Rrëfimet e kësaj jave janë një shtektim mes dokumentave arkivar, pikturës e muzikës. Osmanologu Ermal Nurja rrëfen misteret e Shqipërisë për 5 shekuj në arkivat e Stambollit. Ai tregon dokumenta të rëndësishme skica, zbuluar pikërisht në atë arkiv. Ky arkiv është i sistemuar tashmë dhe është shumë i pasur në dokumenta. Ka rreth 100 milion dokumenta dhe nga ana tjetër një vend të rëndësishëm zonë dhe regjistrat, ku janë 300 mijë të tillë apo jo. Dhe na intereson pjesa që lidhet me Shqipërinë. Nga kjo sasi e madhe e dokumentave dhe regjistrave që unë thash, sa përqind zën dokumentat lidhur me Shqipërinë? Në këto 100 milion dokumenta, zyrtarisht dhe për moment janë të përpunuara për studiusit vetëm 60% e tyre. Janë shumë pak, osmanolog. Sepse osmanishtja është një gjuhë që para se të fillosh osmanishtën duhet kesh një njohuri në tre gjuhë të tjera. Orientit, që janë arabishtja, turqishtja edhe persishtja. Regjistrat financiar janë shkruar me një lloj tjetër shkrimi që konsiderohet në shkrimet më të vështira sot për të deshifruar. Për ata të cilët merren me osmanishtën. Dokumentat fermane të sultanit për shkak janë shkruar me një lloj tjetër shkrimi. Dhe në secilën prej tyre duhet që të ketë specializim të futesh në botën e asaj që të mundesh ti zbërthesh. Ideja përgatitjes së një udhërrëfyesi për gjitha dokumentat që janë të përpunuara dhe që ngjenden në sistemin database e vet arkivit Osman të Stambollit edhe Basani edhe Korça, ndërsa Vlorën e mbështeti Akademia e Shkencave si botim, por në total, ky është një projekt për Shqipërinë, për Republikën e Shqipërisë. Çfarë të dhënash na dalim për këto qytete? Ne dim gjithmonë kur flasim për Perëndrinë Osmane, e kemi parë në këndvështrimin që na ka lënë errësirë, sa ka ndikuar në aspektin qytetërimit të Shqipërisë. Në këndvështrimin tuaj e parë përmes dokumentave ftohtë. Qëllimi i përgatitjes së katalogut, i cili është afërsisht 16 vëllime, bëhet fjalë për afro 10.000 flet botim, është që pikërisht njerëzit të kenë mundësi të kontaktojnë me dokumentacion. Kjo është perdja e parë e kontaktit me dokumentacionin. Faza e fundit do tjetë kur ato të përkthehen dhe të mund të ofrohen për publikun. Të dokumentat mund të gjenin të dhënat njerëzit edhe për historinë familjare. Nërë të veçantë, afrimi i Shqipërisë me Evropën, me Bashkimin Evropian, se shpejtit në planin akademik do nxjerrin edhe nevojën e informacionit. Biles një ndër qasjet më interesante është që interesim më të madhë për këto lloj dokumenta shka në Shqipëri, po kam shumë edhe nga shqiptarët, nga komuniteti që jeton jashtë. Katalogu shkon deri edhe tek ajo familja... Njerëz të thjeshtë. Po edhe tek ajo familja fshatare... Pra shkojmë nga personat të cilët udhëhoqën në Perandorinë Osmane? Ka informacione, do më thënë, nga ata që janë në krye të Perandorisë, për cilin zaten ka informacione. Sepse duke qenë në postet të rëndësishme të Perandorisë, janë mbledhur të dhëna nga burimet të tjera, edhe më përpar janë të njohur. Ndërkoj që burimet, dokumenta që ndodhe në arkivin Osman të Stambollit, kanë informacione edhe për jetën e përdiqme të komunitetit. Por në përgjithësi në këtë drejtim, burimi më i pasur janë regjistrat e kadive. Institucioni i kadiut, që ka qenë gjykatësi, gjatë periudës klasike, deri në fillimin e Tanzimatit, pasaj 1825, ku ndahen, bëhen gjykatat si pas modelit evropian, që quen gjykatat e regull të nizamie, po përsëri gjykata e kadiut, ose gjykatat e shërjes vazhdojnë të egzistojnë dhe ato mbulojnë të drejtën civile. Regjistrat e kadive kanë dy veçori, e para janë të vetme të regjistrat të cilët nuk janë bërë kopje të dyta për të dërguar në Stambol. Në qovë se për gjithë regjistrat e tjertë natyres financiare, ose ushtarake, përveç kopjes që ruhej fjalla vjen brenda në qendën e Vilajetit ose të Sanxhakut, pra afër pushtetit lokal, ruhej një kopi tjetër dërgohej në Stambol. Pra ndaj sot fjalla vjen nga ajo hapsira që është hapsira e Greqisë, nuk është se ka mbetur asnjë gjë gati nga regjistrat Osman, po kopjet e tyre të dyta të gjitha ndodhen në Stambol. Regjistrat e kadive ishin vetëm e i kopje, kështu që nëse ato zhdukeshin, nuk ishim më mundësi që të... Ka të zhdukur?
shumë pjesa më e madhe në Ballkan janë humbur. Sepse në përmjet ati dokumentacioni, ata kishin idet e tyre që mund të kryonin, do më thënë, të zjasnin kufit e tyre, të shtrinin kufit pra, e tyre. Pra, ka, deri... jo vetëm për shkak të luftës, po ka dhe qëllim shme shdukit dokumentet. Ka pasur dhe qëllim shme. Ka pasur edhe për qështje hartës, geografike, apo... Ka, absolutisht, edhe geostrategike, do më thënë. Një ndër më të vjetri që kam rritur deri në ditët e sotme, në mërë të rallët për Balkanin, është regjistri Kadiut Vlorës, i cili ruhet në bibliotekën e Vatikanit. Do të thënë, kalimin fen muslimane në Ballkan në përgjithësi edhe në Shqipëri në veçanti, nuk mund të përgjithsohet, në kuptimin që në periudha të ndryshme ka pasur veçori të ndryshme. Për shembull, fillim fare. Po ka rezulton që kanë ndodhur më shumë konvertime. Fjala vjen, konvertimet më të mëdha kanë filluar mas në fundin e shekullit të 16 dhe në fillim të shekullit të 17. Do të thënë, masi osmanët kishin një kohë shumë të gjatë që ishin vendosur tashmë në Ballkan. Prandaj edhe mendojmë që dhuna nuk është ushtruar, konvertuar nga i krishterët. Se ne dimë që deri në atë periudhë si politikë e shtetit, Shqipëria si pozicion gjeografik në atë periudhë kohë ka qenë masivisht e krishterë apo jo? Ja, përpara pushtimit osman. Normal, sepse ka qenë rezultati vet historisë së Ballkanit. Dhan, që kanë qenë palme perandorie. Që janë pjesë e ngjarjeve historike. Po pra, po tetën që i dhe notën 8 si sundues për 5 shekuj. Po. Ma argumento pse 8 e jo 4, meqense ka këto dy ekstrem. Po ngjarjet historike së pari nuk i pranojnë dot ekstremet. Dhan, është kundër natyrës së zhvillimit të shoqërisë dhe të historisë së njerëzimit që ose të jenë në çdo vendim të saktë ose të jenë të gabuar, sepse në qëse do të kishtë qenë gjithë shka keq. Mirë, të mira që nga ka bërë atëre, të jemi më të prejkë shumë. Po vetë perandoria, vetë perandoria zate nuk ka pasur, edhe asë një perandori nuk ka një qasjet natyres që ajo vetë hapsinë shqiptare e ka konsideruar si pjesë të perandorisë. Pas studimeve që e keni bërë dhe unë kam patur në dorë Korçën, rezulton që ka patur taks të ullët. Pra, në aspektin ekonomik ju thonin që ka pas të mira, një ndër veçorit e perandorisë osmane në planin e ekonomisë dhe të financës është që kjo ishte arsye pse perandoria nuk u bë asnjëherë e fuqishme si perandoritë e tjera. Që? Të perëndimit ishin politikat e buta financiare. Taksat ulta. Taksat e ulta. Si pasqyrohet në dokumentat figura e Skënderbeut? Skënderbeu është heroin kombëtar. Normalisht që ne e njohim figurën e Skënderbeut si shumë ngjarje të tjera vetëm me disa dëshmitarë të caktuar. Edhe në ditët e sotme nëse ndodh një ngjarje dhe aty ka dy dëshmitarë të njohin vetëm çfarë kanë qenë, çfarë kanë parë aty, por ka shumë gjëra të tjera të cilat nuk i din. Për shembull, që s'din për Skënderbeun. Po ne e njohim Skënderbeun nëpërmjet baletit më së shumti. Fjala vjen nëpërmjet biemit, në përgjithësi ne nuk e njohim. Ka pasur edhe një autor tjetër, i cili ka shkruar, më vonë ka shkruar për Skënderbeun, pa e pretendon që ka gjetur një dëshkrim të një anonimi, i cili ka qenë dëshmitar i kohës Skënderbeut, prandaj edhe burimet e tija që i përdora i, mendohet që janë dato me vlerë të kohës. Si e parashtrona i figurën e Skënderbeut? Fjala vjen, një në gjërat me interesant dhe është që biemi ende nuk është përkëthyre. Ku përqafohet barleti me... Tash ai ka qasje. Dhe ku ndahen këto të dy në raport me figurën e Skënderbeut? Të paktën me sa e përshkrua në Fanoli, me një përshkrim të shkurtër midis krahasimor, midis biemit edhe Barletit, për shembull thotë që biemi jep më shumë të dhëna, jep më shumë data, jep më shumë emra vendesh. Po në boshtin e përgjithshëm të panoramës së Skënderbeut nuk janë njësoj? Në luftra fjala vjen thotë, biemi thotë që jo gjithmonë ne kemi qenë kemi fituar, Barleti gjithmonë i nxjerr fitimtar. Fituar, triumfues, po. Luan me shifrat, për shembull Barleti i rrit shumë numrin e të vrarëve në mesin e osmanëve dhe ul numrin e të vrarëve në mesin e shqiptarëve. Biemi ndodh që bën të kundërtën me informacionin që jep. Mbi të gjitha thotë Fanoli, Barleti e thot edhe vetë, unë thot nuk do të tregoj asnjë gjë për atë disa tradhti që e kanë bërë Skënderbeut. Po edhe në dokumentat osmane, dokumentat osmane ja afrohen më shumë biemit, për shembull, ato identifikojnë personat të cilët i kanë dorëzuar kalat Skënderbeut.
Skënderbeut. Emrat, konkret, që ka zgjuar. Ato ne i lini në një votim tjetër. Do i votosh. Po mund të themi një prej kalave që vërtet rezulton që është dorzuar dhe nuk është luftuar. Svetigradi fjala vjen, është dorzuar nga mbrojtësit e kalas, nga komandantët e tyre. Tani, Perandoria Osmane ka pasur një gjë në rrethimin e kalave. Pa. Ne kemi këtë ndikimin e serialeve. Perandorin Osmane, pjesa me madhe e kalave nuk mere me luft, mere me rrethim. Pra, i vështirsoj mundësia e qëndrimit rrethuzve të kalas, dere sa ta të bindeshin që nuk do vinde një ndim. Në momentin që bindeshin që zdo vinde ndim, a thoshin e s'kemi pse të luftojmë ose të bijem dëshmorë. Pra, sa shumë interes tjerë, pas ka gjithmonë për pushtet. Kur të tjerët nuk vinë që të në nimojnë neve. Dhe kjo është një ndërveqërit më interesante. Kalat që i kanë marrë me luft Osmanët janë shumë pak, do më thënë që kanë arritur të kalojnë. Një nga prej tyre është Konstantinopolja, fjala vjen. Ajo është luftuar. Aty është luftuar sepse ajo ka qenë dhe kala fushore. Po fjala vjen Kruja, Shkodra që ishin në Kodra, ato ishin më vështirë për Osmanët për t'i marrë. Është pikërisht ai shkrimi aty? Ajo është më shumë pjesë po ornamentit që është bërë. Çfarë do të thonë ka? Nuk ka vetëm shkrim aty, ka dhe ornament. Janë ato shënime që i bëheshin shpatave. Përmendet një Skënder aty, por nuk dihet nëse është fiks ajo. Ka edhe diskutim në qofse ky zbukurimi është vendosur më pas, masi shpata u çua në Vjenë, apo e ka pasur që në fillim fare, sepse dihet që këto shpatat, kur janë dorëzuar me aktin e shitjes, që është bërë nga vetë familja Kastriotëve, unë thjesht aty kam dashur që të nxjerr. Kjo është prodhuar nga mjeshtrat ose një dimension, thjesht një dimension, një veçori, një këtë, që është edhe elementi oriental, tek ajo që ne e ruajmë si shpata herojt tonë kombëtar, që është Skënderbeu. Me mjaftë rëndësi ishte edhe një skicë e vitit 1897 me kalanë Rozafatit. Po, ka dokumentat të këtila. Këtë janë ndër të pakta që ne kemi gjetur fjalë. Më shumë ka objektet rrethëqark, që janë 7 të tila, apo jo? Po. Që janë edhe të shkruara, po. Çfarë janë këto mbishkrimet? Çfarë tregojnë? Te 7-ta është Kalaja. Te 7-ta është Kalaja. Ja, la vjen. Te 6-ta është Tregu i Shkodrës. Te 5-ta është Dogana. 4-shi është Lumi i Bunës. Te 3-shi është Hamami i Vjetër, i cili është një objekt i cili s'kam rritur deri në ditët e sotme, nuk ekziston. Sotme. 1-shi është një objekt që ka mbetur rënoi. Pastaj te 2-shi është depoja e municioneve. Që ka qenë rënoi është sot kisha Zot. Sot është kisha, po. Kjo është kisha edhe kam iden që edhe ky dokument është nga dosja e cila u pat ngritur si diskutim në lidhje me kishën që ndodhet në Shkodër, sepse që atëherë konsulli austriak që ishte në Shkodër thoshte që kjo këtu është ka qenë kishë. Edhe pastaj vetë Perandoria u interesua çka ka qenë. E dini që ndërtimi i saj pastaj u bë mas 1912-s kur erdhën austriakët. Piktori i njohur Nazmi Hoxha rikthehet pas 15 vitesh me një ekspozitë retrospektiv në qendrën KOD. Ai ekspozon për publikun nudot e ndaluara e portretet, por ai rrëfen edhe miqësinë që ka me kryeministrin Edi Rama. Portrete që ju e përshfaqni vonë vetën edhe në portret, kanë qënë mbase edhe frymëzues për ju, që keni zgjedhur pikërisht këto lloj personalitetesh për të jetësuar në pikturë? Pra, tash je i lirë për të bëjë gjithçka, kupton? Pa. Ne këtë kemi dasht. Unë po jetoj në Amerikë, normal se kur ndron një vend, do të shikosh dhe çfarë ambienti është atje, çfarë bëhet, si është. Përveç ulumtimeve të rrymave të ngjarjeve që ndodhin në Amerikë në fushën e pikturës, është dhe kjo tjetër tash, rikthimi i asaj që ti të ka ngelë merak, për shemb portretin, nudon. Nudo ishte ndaluar.
ti mund bëje një notare për shembull, po notarja s'është e zhveshur. Dhe pastaj si është tematika ime të bëj një notare, kupton? Dhe tek portreti është kjo, domethënë unë jam mundu të sjell personazhe që i kam dashur dhe që e meritojnë sipas meje. Një miki im i thotë ti në përmes portrete po ndëshkon pjesën tjetër që nuk ja vlenë shumë si personalitete që nuk ja vlenë të metën një soria, kupto? Kjo është shia juaj? Po. Një tjetër mund zgjedhin njerëz të tjerë dhe që mund të jenë po personalitete. A kupto? Picasso besoj ka qenë ndër ndaluar. Po patjetër, po edhe të tjerët kuptohet, po Picasso ne kam zgjedhur për një arsye. Unë nuk kam afërsinë, domthonë si temperament, si karakter, jam krejt tjetër. Asnjë shenjë pikturike. Asnjë pik, por është një simbol i lirisë, i zhvillimit, i optimizmit, i tjetërsimit të botës. Domethënë ecën me zhvillimin e botës, është një vetë piktor që vizatonte si Michelangelo 12-13 vjeç, piktoronte si Rembrandti dhe i tha ja pra, unë jam i lindur për këtë punë. Dhe shpërthej në të gjitha duke ecë me kohën, se është koha e robotit tash. Ai i ka parashikuar të gjitha, ka hyrë në atë botë, e kupton? Për këtë më pëlqen dhe kam si model ne. Plus pastaj Wagnerin e dëgjojmë në fonotekën e Institutit të Artëve kur isha student fshetas. Ishte një grua shumë e mirë që na jepte për të dëgjuar, se nuk dëgjoj, nuk lejohesh Wagner, jas edhe Bau nuk lejoj. Si ishin njëri i fes, e tjetri ishte jo lidhja me filozofinë e Nietzsche-s etj. Dhe armiq popullit të dy për shqiptar. Në fakt Wagner i ka qenë edhe frymëzim dhe për Hitler. Po, dhe më thonë, fatkesi e ti që dhe shiklesh për të ardhën, a kufta. Se edhe, nështë edhe sot trajtojtë si shifet me i sy tjetër. Një nga personajët, nështë ta po dalim nga tema, është më i dashur është Wagneri. Dhe unë them që Wagneri është për një pakit shumë të vogën njëzë, është shumë i thellë. Asë kush nuk zhytet aqë thellë saj. Është vërdet. Me njerë tojnë Beethoven e Mozarti. Për mu është për tej. Është shumë për te. Por të shofë që ke vërtet selektimin të ndë, fishta, sa frumëzus ka qënë për ju? Êshtë, shiko, është... Ka dhe një diçkatet të... është dhe frumëzimet tiranësore, një person i përsekutuar që mund të haje burgun, një lësi me folë për Wagner ose për Nietzsche ose i të dhe ka qënë dhe fishta. Një personaj i cili djetë përmenç dhe nga të pashkolluarit dhe që ka një kontribut kaqë të matë patriotik, që për mu është simbol i komit, është ati shpirtori i shqiptarëve, i cili brenda ti ishin të gjitha fetë, dhe për momentin aji mund të është është kjo, du të përgëzohet kjo, është tjetëra, dhe me thonë, aji përmanë të gjitha brenda me pelerinën e priftit. Dhe thoshte që feja shqiptarit është shqiptaria. Pa, kaqë. Ndërku që kemi gjenin, për sëri frëmzuas. E kunder të e fishtës. Revolucionari i cilësuar. Pa. Jo, dhe këshu në kundërshtar në... Fishtë të smeresh, fishtë të përgëzonte, nuk kundërshtonte, a kupte, është krejt tjetër. Po me gjenin e një dukune në shkollë, edhe është një poet që e kom ditë përmenë që dikur, komplet, me gjithë, edhe me tërgimet e ti. E ke padur me ragë, besojnë, nga ndalesa e kohës, i e rikëthyre në udës. E kishe dëshirë ndër të brëndshme për të realizuar një cikl të tjilë? Sigurisht, po të bëjën në udën, atër du të dilja hapër me një gjuhë Wagnerin, edhe me ledzu fishtën. Në udën mund ishë edhe më keqë, se mërsh edhe një titull njëri i degeneruar. Në udën gjithmonë e kom pa jo si atrakcion seksual. Ska se si. Unë nuk e kam shëmtuar nga anë tjetër, por i kam do një tjetër, e kam fut një andër që mashkulli atrakcionin e fundit tjetë të kefundit, tjetë të këfilimi. Jo tjetë atrakcionin seksual, atërit tëllësia, është e pa mundën. Është dashuria në fillim, lidhja, si që është normale, lidhët njërë ju me një femër, mund të bot edhe të ndërtoj njëtën bashkë. E kësaj linje është në dhe ime. Pra, e ke parë femër në një dojë forme si një musë frëmësuse. Pa, jo të në këndin e aventurierit. I ke ruajtur poetizmin që duhet ta ketë femëra.
një aventurier kur shef në këndvështrimin e një mashkulli. Kur e shef nudon, bjen dashuri me të. Bjen dashuri, por e dashuri do lidhesh me të. Do të kalon nga një vagabond, bësh një njerëz më i pastër, më i sinqert, më normal, domethënë edhe respekton dhe më shumë femrën. Kur ti e shef si të pranishme, që e don, e ledhaton, nuk i agresiv, mendon të mirë në asaj dhe të vetës. Don, këtu e kam pa këndë vështrimin, e nudës i kam futë dhe një velo mistike, dhe se shtuat shpesh që du të shkojnë deri në fond, një diçka du të shkojnë deri në fond. Në kuptimin që të ka përcet nudërët, të zhvishet komplet dhe të tushje, fe ka që është bota, fe, mare, s'ka, ky është realiteti, mare gjithë shka, është finishi i botës. Unë du të ala prapë mjergun, mos jetë finishi fundit seksualet tjere tjere. E ke për pa kokë ose pa, fluide, sepse qënod, të pa identifikuesh me femrën të ndërë. Se që nodë, në qofë se ti arrinë në definicionin, ti ke kalu gjitha, kalon depresion. Dhe ke pas një musë frumëzimi për këtë? Kemi të sinqerë? Po, jo, nuk është personi konkret. Unë jam kundër. Duke mbledhur. Po. Emocione që ke jetuar në jetë, absolutisht. Sigurisht. Të kanë ardhur ndërmend femra që të kanë frymzuar apo jo? Po, sigurisht. Edhe them që derisa të vazhdojnë kjo gjë, vazhdon dhe arti. Edi Rama ishte 19 vjeç në atë kohë, ishte në nish klasë me ti me shoqen lice. Duke pa ato pikturat e mija që ja qoja shoqë, kishë rënë dashuri dhe dashuria i bën këto sakrifica, i kushtohet gruasa në këte, i shef dhe edi di bën për shtypje. A kuptë kush është kjo lidhje, Kristaqi që ishte pedagog i Joni, dhe me thonë një porri mërgullushë, me thonë drejtë, një thashi kishim si print. Nuk ka gjë më të keqe kur student, dhe me thonë, kryusit meren me të kaluarën. Pra, Edi Rama u njohë me ju në përmjet skicës fillimisht. Po. Në përmjet pikturave që i bëje bashkëshortës ose dashurës suaj. Agimi kishe lidhje me Agim Rada, me Kristaqi, si ishë skulptor ajo, e trashi mardhanja në kumë në lidhje më tepër. Dhe Edi ishte i ri, por unë majmen letërkëmbimet me Edin. Më thoshte, me gjeni një ri të sigurt që t'jap idiotin e Dostojevskit dhe murtajën e Kamysë. Dhe këtore kanë qenë relatat tona, kuptohet për realizmi socialisht, atë zbot fjallisht e armiku ju në kryesor. Flisni shpesh? Po, sigurisht. Ja ki parë punët e fundit? Pa dyshim. I ka të mira? Shumë të mira. Ka pas shumë diskutime kur bërë edhe portretin e Trumpit, apo ja? Pa. Portretin më i bukur është i imi, të e them. Sepse duke e pa dhe me sytë ke që kanë bërë karikaturë, e kuptohet. Unë e këmë bërë të mamë si... A i nuk e ka pa portretin të uaj, e po ka parë? Ka një histori shumë, është pak si, edhe pak e... Këshu konfidenciale dhe nuk e dhe... Por do t'i ka shku në shpi, dalë prap nga shpia, sepse personi do t'i abin ati në dorë, direkt. Pianisti i shquar shqiptari, cili është edhe pedagog në Universitetin e Amerikës, rrëfen momentin e bukur që përjetoj kur i dha jetë tingujve të veprës së ndaluar të Fehim Ibrahimit, e nga ana tjetër tregon se si i besoi një prej kompozitorëve pianistëve të shquar, si George Walker, për të interpretuar në 95 vjetorin e lindjes sonatat e tij. Tingujt muzikor janë të lidhur ngushtë me jetën tënde. Çfarë është në të vërtetë muzika për ju? Muzika është ajo gjithsi tjetër kur edhe ku unë mund të shprehem lirshëm. Por, është e bukur që këtë vepër të Fehim Ibrahimit ju interpretoni pikërisht edhe në një përvjetor të rëndësishëm kur është shkruar. 50 vite më herët, pra gjysmë shekulli. Dhe ju thoni që është ende shumë bashkohore dhe moderne? Është diçka profesori im në Amerikë ku e tregova. Tha, mund të dëgjoja, tha, shumë mënyra se si kompozitorët krijojnë koncerte për piano, kështu. Po shumë gjëra, tha, ishin të reja në veshin tim. Shkak se dëgjonte folklorin. Shiko, koncerti për piano është si i vjetër si i ri. Sepse ka shumë ndërthurje në vetvete. Ka
ka folklorin, ka idenë strukturore të neoklasicizmit, sidomos. Po ka dhe atë teren që ndjeni qik shpirtin e kompozitorit që kërkon të më shumë. Kone ti, kështu që të ktheni qik në kohë dhe thua, oh, po kërkojmë diçka të re. A ju çfarë të bën përshtypje është fakti që ju tashmë prej 17 vitesh jeni zhvendosur në Amerikë? Po. Dhe pika juaj më e fortë në atë kohë ka qenë pikërisht bashkëpunimi me një prej kompozitorëve të shquar i cili është ndarë nga jeta në vitin 2018 në moshën 96 vjeçare, George Walker, i cili ka qenë dhe i pari afrikano-amerikan që ka fituar çmimin Pulitzer. Pulitzer për muzikë. Për një vepër shumë të rëndësishme që ka qenë për soprano dhe orkestër. Si kujton bashkëpunimin me maestron, ku më pasi kontaktove me të arritë të luaj edhe 5 sonata të ti dhe nuk është pak, o? Pa, mbaj mend që kur dëgjova fal YouTube-it një vepër të Walkerit, sonata numër 2 për piano, edhe po kërkoja për repertor amerikan. Kjo ndodhi rastësisht, e ke parasysh kur logaritmet të thonë të sugjerojnë dëgjoj këtë, unë pa idenë, do me thënë, po dëgjoja diçka dhe thash, wow, qa është kjo? Se po interesohesha me tingujt. Edhe ku shof George Walker, isha kompleti pa ditur. Kush është George Walker? Si? Shkruan? Por qëfar idesh kompozicionale ka? Edhe shkova direkte në një librari. E gjeta sonatën nr. 2, pastaj e gjeta edhe dy sonata tjera, 3-shin dhe 1-shin. Edhe u bëra kurioz. Fola me profesorin tim Santiago Rodriguez për këtë. Santiago që është një enciklopedi që flet. Sonata nr. 2 ja ka kushtuar teatrit. Po më rikthehen kujtimet tani. Si e mban mend kur kontaktove me të? Si ishte e bukur, ë? Më duk vetja si ku s'dija anglisht. Se kishte një fjallor, nuk e di që të them. Nuk e di që të them. Kishte fjallën e përkryer për të shpjeguar diçka. Se parasysh këto njerës që... Edhe ti e ndjen, ajo është shpjegimi dur. Do më thënë për një frazë. Kishe emocion kur e takove konkretisht? Unë shkova në fakt me Inesën në New Jersey, ti bëja intervist. Edhe u bë një intervist shumë e gjatë. Ajo pesha e krijuesit intelektualit artistik. Do më thënë, ishte ndjej shumë ajo energjia. E ti. Walker ka qenë edhe një pianisti për kryer. I pari afrikano-amerikan, jo vetëm që ka fituar Pulitzerin, po më përpara, që ka hyrë në Curtis Institute of Music, që vetëm gjenit futëshin. Pianisti i parë afrikano-amerikan që bëri turne në Evropë. Edhe kur shkoj në Paris, që studioj me Nadia Boulanger, Nadia Boulanger ka dhënë mësim Leonard Bernstein, ka dhënë Samuel Barber, ajo e cilësoj... Gjeni. Të pa duke luajtur dhe të ndjehu kur bërë lojen e sonatave të ti, dhe cilisht e komenti. Se a i besoj ishte i një kureshtje madhe dhe juaja. Po. Për të ditur se si reagon një pianist i nivellit të til, një kompozitor i shquar. Absolutisht. Kur je një pianist edhe duhet të luash veprat e një kompozitori, sidomos një kompozitori që është i gjallë e kontakton, a që më te për një emër i til, druesh, sepse a i nuk ishte i pranishëm në Miami, po unë ishte i pranishëm djali i ti, i cili luajti dhe dy vepra për violin, por unë hezitova në fakt, duke pasur atë vetë qortimin tim si artist, jo, ndoshta kjo nuk u lojt mirë, ndoshta jo kështu, edhe në fakt më desh një muaj ti qoja registrimin, se kisha frikë, qa do me ndonëte.
Çfarë mendoj në të vërtetë? U kthy përgjigja, edhe sigurisht i pëlqeu, bashkëpunimi kaloi në një nivel tjetër. Edhe gëzimi më i madh ishte që ai më ftoi për tha Redi do bëj 95 vjetorin tim, edhe unë do doja që ti të ishe pianisti që të festoj ditëlindjen, tha. Në Eastman School of Music, aty ku ka marrë doktoraturën, se mori dhe çmimin special në Eastman, që e konsideruan si pasuri të institutit Walkerin, edhe ai ka qenë i pranishëm aty. Aty ka qenë ndoshta një nga emocionet më të mëdhaja, sepse pesha e një kompozitori, po edhe një pianisti vetë, një pianisti të madhë. Virtuaz. Kështu që e shumë... A ty të dridhen faktuar në fillim? Qujnë? Apo jo, dridhen, e mbajtë, e? Edhe me fillimin në dridhen. Ashtu, e, ndodhë. Po normal. Ka emocion para koncerti. Normal. Tashmë ti e ke të gërshëtuar jetën mes koncerteve, jetës artistike, por edhe si pedagog. Mua më ka pëlqyer shumë iniciativa që ke marrë pikërisht në kohën e pandemisë, Luaj Shqip. Dhe ku bëre të njohur muzikën shqiptare. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, je një promotor tashmë i kompozitorëve shqiptar. Si erdhi në të vërtetë kjo dëshirë juaja për të përshfaqur muzikën shqiptare dhe rrënjët tona në Amerikë? Po, ka qenë dëshirë e kahershme. Nuk është se buroj thjesht në pandemi, them se pandemia më dha kohën në mendjen time të rimendoja gjithë këto gjëra. Duket bashkë kemi pasur atë intervistën ku e kam përmendur. E vërtetë. Edhe mbaj mend unë me gruan domethënë po rregullonim atë librarinë tonë. Edhe hasa librat e vjetër, shqiptar, si lecka, tani, për shkak se nuk botohen më, nuk... Po, e vërtet, është kemi munges përsa i përket botimeve muzikore. Edhe veprën që hasa të parë, ishte një vepër që studiova në kohën ku isha në nxënësi i Zyshnadit, baladë nr. 4 të Kozmalares, baladën baritore. Edhe ajo në fakt ishte fillimi i videove të mia personale ke dhoma që fillova ti luaja. Edhe filloi ajo kureshtja, njohja. Se gjithsesi dija emrat e kompozitorëve shqiptar, po nuk kishte studiuar. Shumë i njohur nga jeta e tyre ose domethënë studimi është tjetër gjë komplet pastaj. Tashmë e interpreton këtë muzikë, jo vetëm ju, por edhe instrumentistët e huaj. Po. Si pritet muzika shqiptare atje? Koncerti, unë them, koncerti i fundit i rëndësishëm për muzikën shqiptare, që ne kemi bërë organizuar me Sonoro Piano Fest në Miami, ishte posaçërisht për muzikën pedagogjike shqiptare. Dhe me thënë, kishim... Unë dhe gruaja ime nuk luajtëm. Ne donim që pianist të vegjel Amerikan, jo vetëm Amerikan, po edhe nga mbajmën India, Taiwani, Kina, Kuba, Spanja, të vegjel. Do me thënë, luanin deri ka ato miniaturat më të vogla, për klasën e parë edhe. Unë... Me plot gojë, mund të them që ishte një sukses i jashtëzakonshëm, për shkak se jo vetëm që pritej që ne kishim repertor, le të themi si çdo shtet ka një repertor, po të kishim një repertor të shkoqitur pedagogjik, por ato ishte me të vërtetë shumë zbuluese. Sa kompozitor përshfaqet aty? Sa kompozitor? Po, kemi shfaqur Saden, Arapin, Larën, Peçin, Dolen, Papariston, Ariana Shtuni, Sabri Enushi. Edhe femrat, sa bukur. Po. 80 vjeçar doja dedikoni promovimit të muzikës shqiptare po. Në Amerikë. Absolutisht.
Studiuesja e shquar e artit Elin Laperi rrëfen jetën me ngjyra e nga ana tjetër atë të kërkimit të arteve pamore shqiptare, ku ajo ka jetësuar edhe vepra të rëndësishme, siç është ajo e Koli Dromenos. Tregon se si dhe pse, pikërisht Shkodra, që u plasmua fotografia e piktura e parë e Cavalletit. Nga ana tjetër, ajo tregon edhe tre vepra të rëndësishme të artit pamor shqiptar, siç është vdekja e Marko Boçarit, një skicë e Selenicës, që është një pikturë murale, e nga ana tjetër, pikërisht Dasma Shkodrane, që na përfaqësoi përsëri në arenën ndërkombëtare në vitin 1930 në Amerikë. Lene, mua më bëri shumë përshtypje një vepër e juaja, tregime, të cilat realisht nuk kanë marrë zërin që kanë merituar, dhe unë i rekomandoj që secili t'i marrë dhe t'i lexojë. Më bëri përshtypje jo vetëm forma të shkruarit, stili, interesi që sjell, por titulli, duke kërkuar Lisistratën. Në të vërtet, Lisistrata është një legjendë e njohur, ku gratë protestojnë një forme për burrat që të lënë luftën dhe të kthehen në vatren e shtëpisë, por është shumë simbolike për ne Ballkanasit, apo jo? Shumë. E kemi gjetur në të vërtet neve, si Ballkanas, jo Leni që ka këtë simbolik dhe metafor Lisistratën në Ballkan? Shembulli i Lisistratës tregon që këtë iniciativë e mori një grua, e mori gruaja. Kështu që edhe në Ballkan, këtë iniciativë duhet ta marrin gratë, që të gjej Ballkani paq, për mendimin tim. Këto janë tablo që unë nuk i kam bërë dot në pikturë. Pra, unë i përktheva në shkrime, në ese, i ktheva në letërsi, i ktheva në fjalë. Ilustrimi është shumë i bukur me një pikturë tuaj, Nudo. Çfarë viti përket kjo pikturë? Është një. Mbas 90-s është. Nuk e di se më e mend në 96-ën, një gjë e tillë. E guximshme. Në fillim të 90-s. Po, për çështjen e Nudos në Shqipëri ka pas diskutime, ka pas edhe faza. Në shkollë për studimin, po, sepse kishte periudha e liberalizmit, lejoheshin Nudot. Dhe pastaj vinte një periudhë shtrëngese që ndalohej çdo gjë. Unë kam pasur fatin të jem në këtë periudhën e liberalizmit. Kam bërë Nudo dhe ati ka një tregim shumë të bukur po, për Nudon, për ato gruan. Po, e kemi këtu. Unë shkonja nga gjimnazi në Akademinë e Arteve dhe kur hyra në klasë sa ditë dhe pasha të grua të zhveshur, që po zhvishte e robat në sy të 14 studentëve, 21 studentëve se ishin. Unë u mbeta, ishte ere parë që unë shihja një grua nudo në një vënd publik. Kështu që aji ishte takimi imi parë me nudon. Pastaj unë umësova, por nuk umësova vetëm unë, umësuan dhe fëmijët e mi nga që kishte libra arti në shtëpi, me skulptura, me piktura, edhe atyre nuk ju bënde më përshtypje trupi i njeriu si diçka e turshme. E pranonin si normale, kurse shokët e tyre, kur vinin në shtëpi, binin me bryl njeri tjetri dhe thoshin. Dhe kur shikonin atë piktur të varur në mur. Arti pamor, sa rol të rëndësishëm luan dhe në historinë një kombi? Di që më ke sjellur tre fotografi shumë, do më thënë, se një prej tyre është valja. Kjo është një afreski David Selenicasit. Kur e kam parë për të parë, është një studiues i ri, Angelino Palushi, ai ka bërë një libër shumë të mirë dhe shumë të plot për David Selenicasin. Po. Dhe ndër imazhet e librit, mua më ka pëlqyer shumë kjo valle, se më kujton çik pranverën e Botticellit, ato vajzat me ato fustanet me lule. E vërtet. Më kujton, po, edhe më ka pëlqyer sepse vetme të vënde ku ne sot mund të gjejmë dokumentimin e jetës së një të shqiptarëve në periudhën para osmane është në kishat, në afreskat dhe në ikonat e kishave. Sepse filluan është një periudhë post-bizantine kur ikonografët, duke filluar që nga Onufri, Selenica, si Shpataraku e tjerë, fillojnë të fusin dhe figurën e njeriu të thjeshtë. Po pra është njeriu i thjeshtë këtu prezent, nuk kemi atë figurën e shenjtë. Po sa i bukur. Çfarë shekulli përket si pikturë dhe ku është? Selenica është 1700. Po Selenica si edhe byzylykun e Florint në dorë të këtyre ka, është shumë detajist. Shumë i bukur. E kam, e ju a kam sjell këtë
për arsye, për të thënë se sa të rëndësishme janë, jo vetëm për besimtarët, kristian, por dhe për studiuesit, se ka shumë vandalizma në këto vënde, ku veni i zhgaravisin, i prishin, i gryen, ka dhe një indiferencë ndaj këtyre monumenteve. Në fakt janë me një rëndësi vitale, me një rëndësi të jashtëzakonshme për kulturën tonë, për kulturën shqiptare. Për ju, si figura tjera të rëndësishme, është Marko Boçari edhe Dasma Shkodrane. Janë dhe këto dy momente pikturike të cilët luaj një rol të rëndësishëm në historinë e kombit shqiptarëve. Pse e kam thënë, pse e kam vënë Marko Boçarin? Është një tablo, ka shumë tablo për Marko Boçarin. Kanë folur shumë studiues të ndryshëm të historisë së Greqisë, të historisë së artit, për tablot historike që kanë bërë, jo vetëm piktorët europian, por mbas revolucionit grek, mbas pavarësisë Greqisë, edhe piktorët grek. Marko Boçarin tashmë dhe historianët grek e pranojnë që është kanë shqiptar. Kanë filluar tani. Po, historiografia e sotshme e pranon që është shqiptar i cili ndihmoi shumë. Dhe mirë bëjnë, sepse po të shikosh hartën e Greqisë para pavarësisë, Greqia është e vogël si vend, ashtu si dhe Serbia. Po ishin dy vende që kishin bërë mbretrit, prisit e tyre bën krushira me familjet mbretërore të Francës, të Konstantinopolis, ku diu. Kështu që ishin vendet të preferuara ja kjo. Ja ku kemi Marko Boçarit. Vdekja e Marko Boçarit. Po të thua që këta janë grek, kur ata janë të gjithë me fustanella, është një çik. Do të thënë vetëm një njerëz që nuk e di historinë mund t'i quaj grek. Ndaj e ke zgjedhur. Janë, po, janë arbëror. Ka dhe poezi shumë të bukura. Një nga historianët merr një vjersh nga Suli dhe thotë, është një këngë që thotë, kjo gluha arbëriste është gluhë trimëriste, e fliste Navarko Mjauli, Boçari dhe gjithë Suli. Kjo piktur e Koli Dromenos është e para tablo që ekspozohet jashtë shtetit në vitet 30 në Itali dhe pastaj në New York, është e para tablo që promovon një mënyrë jetese të shqiptarve, të Shkodrës. Në vitet 30? Në vitet 30. Pra shumë e vonë, po ta mendosh se si kemi qenë të pa dukshëm për Europën. Do shta prandaj edhe Bismarku tha të shprehen e famshme që Shqipëria është shprehje geografike. Kishte të drejtë, sepse ndoshta ose i pëlqeu, sepse ndoshta nuk kishte dokumentim figurativ siç kishte për serbët, për grekët, për historitë e tyre, që kishte tablo pa fund, tablo të shpërndara në përgjithë Europën. Kështu që me këtë fillon edhe promovimi i historisë figurative të Shqipërisë si jashtë vendit. Jo, shumë do me thënë se. Çfarë të bëri për shtypje Eleni kur veprat originale? Nga afër, në fillim vitë 90. Është edhe habi, po unë në muzeun, në fakt në muzeun, në Momamun, ne vajtëm në vitin 2000. Po unë kisha vajtur që në 94 në Francë, në një program që organizon të Ministria e Kulturës Franceze, për punojësit e muzeve, dhe i pasha tje ash Luvrin, që një franceze nga që nisë të shkojnë në Luvr, që kur është e vogël, pasaj mërzitet me Luvrin. Nuk i intereson më. Kurse për ne ishte një... Për mua ishte e madhe. I kisha parë vetëm në libra. I konkretizove, i për nga afër, ndryshonin shumë? Po, e kam shkruar atje, edhe një atë udhtimin që kam bërë në Luvr. Po pastaj është muzeu Orsay, me veprat e piktorëve, impresionist, post-impresionist. Franca është, Parisi është pa fund, Franca është pa fund me muze. Unë binja në dark në gjumë me hartën, që përcaktonja atë programin e ditës së nesërme, ku të shkonja. Sa më shumë muze. Dhe shikonje që Van Gogu nuk është ai që t'jeshe në libër, është ndryshe. Kërë shikon original. Është më i bukur, sepse ngjyra është më e përpunuar, është më e ndjeshme. Po ajo që mua më mungon është debati. Atë që thamë, pra që ti të bësh një ekspozit, dhe pasaj le të bëhet një debat me njerës, me dashamirës, ose me artist, ose me njerë, për të parë qëfar ke bërë, qëfar në ke sjellë.
Po kjo nuk bëhet. Kjo akoma këtu nuk bëhet. Pse nuk bëhet? E thash, mbase është ajo që jemi vend i vogël, njohim njëri tjetrin, ka hatërmbetje. Po, dhe kemi shumë të zhvilluar hatërmbetjen na. Mungesë kulturë. Na dhëm shumë. Se njeriu nëpërmjet kritikave rritet. Është po jo të gjithë e vlerësojnë këtë, jo të gjithë e vlerësojnë. Leni, un kam kureshtje. Do i kthehesh Penelave sërish? Se më kureshtojnë shumë pikturat, nuk njohim shumë anën pikturike, njohim shumë penën tënde, njohim shumë studimet tuaja, kurime të shumta që ke bërë të ekspozitave brenda dhe jashtë vendit. Un e kam dëshirën se kam filluar dhe të grumbulloj materiale, sepse kam gjëra që dua t'i them edhe me gjuhën e pikturës. Me gjuhën e pikturës, po të mbaroj dhe këtë kërkim e dytë, sepse po më merr shumë kohë, sepse më duhet të lexoj shumë, të kërkoj shumë. Dhe ndoshta pastaj do t'i kthehem pikturës me kohë plot. Ju falenderoj që na ndiqni. Këto ishin rrëfimet e kësaj jave. Ju lutem takim në orën 18 të shtunën në ABC News.